Mirë se vini në ULO Info, shikues të dashur, jemi sonte me sekretarin e sekretariatit për buxhet dhe financa pranë komunës së Ulqinit, zotri Arjan Muratin, me të cilin do të flasim rreth aprovimit të buxhetit për vitin 2024, rreth asaj se në çfarë masë është realizuar buxheti për vitin 2023. Spari ju dëshiroj mirëseardhje në studion ton, zotri Murati. Përfitoj rastin t'ju falenderoj për ftesën. Gjithashtu gjithë qytetarët dhe teleshikuesit i përshëndes pra gjithë ato të cilët djekin televizionin TV UL Info. Kënaqësi gjithmonë t'ju kemi. Do nisja nga fakti që fatmirësisht edhe gjatë këti viti mund të mburemi me faktin që pagat janë të rregullta, shifrat janë shumë të kënaqshme në arkën e komunës së Ulqinit. Sa jeni ju të kënaqur si sekretari i sekretariatit për buxhet dhe financa me realizimin e buxhetit për vitin 2023? Përsa i përket realizimit buxhetit vitit 2023, deri me datën, pra deri me ditën e sotme, buxheti është i realizuar diku rreth 87% nga ajo çka është e planifikuar. Gjithë ato të hyrët, pra të cilat i kemi planifikuar për një vit kalendarik, pra për vitin 2023, në buxhetin e komunës së Ulqinit, pra dita ditës janë më të mëdha dhe më të mëdha. Kemi arritur tek një stabilitet pra ekonomik financiar, duke ditur prej më herët që komuna kishte probleme të shumtëra përsa i përket stabilitetit ekonomik dhe përgjegjësisë fiskale në kuadër të buxhetit të komunës së Ulqinit, përsa i përket pagave të komunës së Ulqinit për atë gjë as nuk flitet më, pra nuk është temë e cila edhe nuk duhet të diskutohet, ata janë të rregullta, pra para datës një gjithë ato obligimet për punonjësit dhe zyrtarët ndaj komunës së Ulqinit, gjithashtu edhe ndërmarrjeve publike ku themelus është kuvendi komunal dhe komuna Ulqinit shlyhen në formë të rregullt me të gjitha pra ato aktet ligjore dhe kontributet përcjellëse. Për të rikujtuar edhe të gjithë shikuesit, cila ka qenë shifra e paraparë me buxhet për vitin 2023 për komunën Ulqinit? Për sa i përket buxhetit të vitit 2023, paraprakisht vendimin të cilin e keni sjellë në vitin e kaluar, buxheti ka qenë i paraparë në shifrat 17.7 milion euro, ndërsa në gjatë muajit të kaluar, kuvendi komunal ka sjellë ndryshim vendimin e buxhetit komunës për vitin 2023, apo rebalansin e buxhetit, ku është paraparë pra buxheti të jetë diku rreth 16 milion euro. Tri kanë qenë arsyet pse është lipur dhe është dashur të sillet vendimi për rebalansin e buxhetit të komunit të Ulqinit. Njëri nga ato ka qenë vendimin të cilin e ka sjellë qeveria Malit Zi, pra ligjin mbi paga, pra për gjithë punonjësit e veçeverisëve dhe lokale dhe ato në për ndërmarrjet dhe vendet ku bën pjesë pra qeveria dhe institucione shtetërore. Është arritur që të sillet një liq, pra ku është rritur janë rritur pagat ndaj punojësve, bas koeficienteve dhe kvalifikimeve të tyre, dhe ne kemi qenë të obliguar që atë të harmonizojmë pra me ligjin aktual. Pra ne praktisht kur kemi planifikuar buxhetin e vitit 2023, nuk kemi ditur se ka marrë deri te ai ndryshim, ai ka ndodhur diku në muajin mars, ne jemi lip që të harmonizojmë, kështu që ajo buxhetin e komunës së Ulqinit e ka shkaktuar diku të kemi të dalura vetëm për atë segment diku rreth 1 milion euro më shumë, të cilat jemi lip që t'i parashofim me rebalans. Çështja tjetër pse është lip të parapohet rebalansi ka qenë të hyrët përsa i përket tatimeve në përgjithësi, të cilët i kemi projektuar diku rreth 4-6 milion euro, gjatë vitit kalendarik ka pas të hyra më të mëdha, kështu që me rebalans ato i kemi rrit për 1 milion euro apo 5-6 milion euro, ndërsa arsyeja e arsyeve e të gjitha ka qenë edhe projekti i ujësjellësit i cili punohet nëpërmjet KEB Bankës, i cili ka qenë i projektuar në buxhetin e komunës 4 milion euro, me që se ai projekt nuk ka kaluar në përfesarin apo gjirologërin e komunës e Ulqinit, mi po pagesat ka shkuar drejt për drejt për kreditorit apo Ministrisë Financave, ne kemi qenë të obliguar që ato mjetët të cilat i kemi para pa, të hekim nga buxheti i komunës e Ulqinit, sepse pagesat ka shkuar drejt për drejt për saj përket Ministrisë Financave. Edhe pse
jemi lypur, pra ta zvoglojmë, përsa e përket vetëm ati projekti prej 4 milion euro, si që ce ka me heret, ka qenë 17 milion, ne me rebalans nuk kemi projektuar një buxhet 13 milion euro, sepse të hyrat ka qenë me të maja, me të maja, dhe kemi para papra shifrën 16 milion euro, me të cilën, me to trendet të cilët po i shofim dita ditës, besoj se edhe si vitin e kaluar që s'ka nol për herë të parë në dekadën e fundit në komunën e Ulqinit, edhe ky buxhet të arri pra realizimin në masën 100%. Kënaqësi dhe një gjë me të cilën do duhet që të mburemi të gjithë ne dhe ju përgëzoj për këtë. Përpara se të kalonim natyrisht tek buxheti i parapar për vitin 2024, do ndalesha shkurt për t'ju pyetur, ka ndonjë projekt i cili është parapar të realizohet në këtë një muaj e gjysmë sa ka mbetur deri në përfundim të këtij viti apo gjërat më të rëndësishme tashmë kanë ardhur drejt përfundimit dhe po mendohet për gjërat e reja? Përsa i përket projekteve, diçka e kisha thënë që komuna e Ulqinit, përsa i përket tenderave të shpallura, si për projekte, gjithashtu edhe për ato investime të cilat duhen të bëhen, së bashku me komunën e Podgoricës, zë vendin e parë në gjithë nivelin, pra domethënë të malit të zi, me tendera të hapur për një vit kalendarik. Kemi tenderin të cilën e kemi shpallur jo me larg se sot, bëhet fjalë në shumën prej 800.000 euro, Kjo ka të bëj me rekonstruimin, dhe me thënë rekonstruimin e komplet rrugës Mujo Ulqinaku, e cila është pra prej Hotel Mediteranit, e drejt deri në hymjen pra në krethi i qendrës qytetit. Shpresojmë që sa më parë fillojmë të shohim frytet e kësaj pune. Dhe tani do kaloja tek buxheti i parapar për vitin 2024. Ka patur ndryshime, ku jeni fokusuar më shumë ti? Kemi dëgjuar disa zëra që fatmirësisht organizatat jo qeveritare për shembull do kenë rritje për sa i përket të ardhurave të dedikuara për to, gjithashtu edhe për sportin keni menduar çfarë do veçonit ju si sekretari këtij sekretariati? Po përsa i përket draft vendimit të buxhetit për vitin kalendarik 2024, ai është punuar në bazë të ligjit për veçeverisjen lokale, ligjit për buxhetin dhe përgjegjësinë fiskale, si dhe gjithashtu në bazë të statutit të komunës Ulqinit. Në bazë disa instruksioneve dhe rregulloreve nga ana e Ministrisë Financave, që në muajin gusht ja kemi dërguar gjithë atyre shfrytëzuesve të buxhetit, që të na dërgojnë kërkesa që ta kemi një planifikim buxheti më gjithëpërsisht për një vit kalendarik. Shqyrtimi publik për vitin për buxhetin për draft vendimin e buxhetit për vitin kalendarik 2024 ka filluar me datën 6 nëntor dhe ka përfunduar me datën 21 nëntor. Gjatë shqyrtimit publik kemi pasur tryeza të rëmbullakta dhe takime të ndryshme, i kemi filluar ato takime me shoqatat jo qeveritare, kemi vazhduar me bashkësit lokale, me institucionet arsimore, studentat, përfaqësuesit e sportit, kulturës, gjithashtu edhe në sallën e kuvendit komunal kemi mbajtur debatin qendror pra përsa i përket draft vendimit, buxhetit, e ceka dhe me njëherën, gjatë shqyrtimit publik, kjo ka qenë vetëm draft, mbast kërkesave, sugjerimeve, dhe vrejtjeve të qytetarve, sepse buxheti i komunës nuk është buxhet asi në punzve, asi zyrtarve, asi pushtetarve, por buxheti parashifet për qytetar dhe taksa pagusit e komunës Ulqinit. Kemi pasur vrejtje dhe sugjerime për sa i përket draft vendimit, të cilin e kemi planifikuar, pa ka shumë gjitha ato kanë qenë sugjerime me vend, atë që ka kemi planifikuar pra me draft vendimin e cekët edhe ju, përsa i përket draftit mjetet për shoqatat jo qeveritare ishin 70.000 euro me një kërkesë permanente gjithë atyre shoqatave, ato kanë bërë kërkesë që të rritet në shumën 90.000 euro dhe ne si sekretariat për buxhet dhe financa gjithë ato pa ka shumë ato kërkesa i kemi aprovuar, gjithashtu edhe ato mjetet të cilat janë parapamura për institucionet e arsimit prej shumës 50.000 euro janë rritur në shumën 80.000 euro. Dua ta ceki fillimisht që buxheti është i konceptuar dhe është i planifikuar në shumën prej 16 prej se 1 milion euro, buxhetin ndahet buxhetin operativ dhe buxhetin kapital. Buxheti operativ është i paraparë në shumën 12 prej se 5 milion euro, ndërsa buxheti operativ në shumën prej 4 prej se 1 milion euro. Përsa i përket buxhetit operativ, diçka
çka tentojmë që gjatë vitit kalendarik janë të hyrën gatatimet, të cilët i parashofim në shumën prej 6-3 milion euro. Ndoshta më të mëdha se ndonjëherë, të cilët do të jenë në komunën e Ulqinit. Kemi punuar gjatë vitit kalendarik 2023 dhe 2022 që në kuvendin komunal të sjellim një sër vendimesh dhe mbas atyre vendimeve këto të ardhura i presim që gjatë vitit kalendarik 2024 të jenë më të mëdha dhe më të mëdha. Në buxhetin e vitit 2024 do të ketë mjete më shumë për sa i përket ndërmarrjeve publike kushte me luz komuna. Në buxhetin total ato ndërmarrje gjitha së bashku diket bëjnë pjesë rreth 2 milion euro, të cilat do të jenë të para me buxhetin e komunës së Ulqinit. Gjithashtu për sa i përket institucioneve dhe klubeve sportive, buxheti do të jetë më i madh se sikur, ai arrin shifrën afro 10 milion euro. Gjithashtu për sa i përket institucioneve të kulturës, vetëm për qendrën për kulturë kemi të planifikuar një buxhet prej 400 mijë euro, si gjithashtu edhe aktivitete dhe manifestime të ndryshme, të cilën do të ndodhen gjatë vitit kalendarik 2024 janë diket të parapara në shumën për mbi 250 mijë euro. Për sa i përket buxhetit kapital, i kishte veçuar vetëm dy segmente, të cilat ndoshta përfshin edhe pjesën më të madhe të buxhetit kapital. Ai është parku e kanë quajtur ashtu sekretariati për investime dhe veprimtari komunale, si dy sekretariatet kyçe dhe kryesore për sa i përket dhe përgjegjëse për sa i përket për realizimin e këtij projekti. Realizimit të këtyre projekteve kapitale, të cilat do të ndodhin në komunën e Ulqinit, kemi shumë 10 milion euro, pra është projekti është i kompletuar, tender i pritet të shpallet dhe besoj që do të realizohet para sezonit turistik, pra gjatë lokacioni tashmë është i njohur për publikun. Lokacioni ndodhet përballë Hotel Francus, rrugës pra menjëherë me fillim të rrugës për në plazhin e madh, është pra një shumë 10 milion euro, aty parashifet pra të ketë fontana të ndryshme, kënde për fëmijë, pra do të jetë si gjithashtu siç kanë shumica qyteteve tjera. Diçka që më vërtet i ka munguar këtij qyteti. I ka munguar qytetit, vështirë kanë pas që ta gjejmë lokacionin, mirë po kanë arritur të zgjidhin ato çështjet pronësore dhe për herë të parë është një shifër jo e vogël e paraparë për sa i përket këtij segmenti. Gjithashtu e ceka edhe më herët kemi shumën 800 mijë euro, tenderi i shpallë, mirë po do të realizohet gjatë vitit 2024, pra është pjesa ku do të bëhet komplet brand ndryshimi, asfaltimi edhe trotuarve, edhe asfaltimi total i rrugës Mujo Ulqinako. Jam e detyruar t'ju pyese që e dini që i kemi patur në studio përfaqësuesit e bashkisë lokale, të cilët fatkesisht nuk kanë qenë shumë të kënaqur. Ka ndonjë risi pas asaj që keni dëgjuar pas kërkesave të tyre që të tentohet të përmirësohet situata atyre? Duke shikuar interesimin e bashkive lokale, gjithashtu në bas të shqyrtimit publik të cilin kemi pas edhe të ryeza të rëmbullakt me përfaqësues të bashkive lokale, gjatë shqyrtimit publik nuk kanë marrë pjesë gjithë ato përfaqësues të bashkive lokale, me buxhetin e komunës së Ulqinit, në bas atyre përfaqësuesve të cilët kanë qenë prezent, shuma e cila ka qenë e parapar 25.000 e kemi rritur të një mendim përfundimtar që të jetë 50.000. Këto mjete 50.000 euro të cilët janë të parapara në buxhetin e komunës së Ulqinit nuk janë mjete për ato bashki lokale që ato të kryejnë ndonjë investim kapital, por këto janë për funksionimin normal dhe çështje teknike të cilat ato i kanë të nevojshme pra që të funksionojnë për një vit kalendarik. Për shumicën e bashkive lokale të cilët gjatë vitit kalendarik 2023 i kanë bërë kërkesat për ato mjetet të cilët kanë qenë të parapara për bashkitë lokale, ato edhe janë realizuar. Ato përfaqësues bashkive lokale të cilët nuk kanë dërguar asnjë farë kërkese, me siguri që nuk ka qenë edhe e mundshme që të kabineti kryetarit të komunit që të sjellë vendimin sepse nuk ka pas asnjë farë kërkese. Përsa i përket, kjo është vetëm përsa i përket çështjeve teknike, shumë bashki lokale. Më aktiv përsa i përket përfaqësuesve të bashkive lokale janë përfaqësuesve të bashkive lokale të cilët vinë nga ana malit,
ato gjatë kur kemi projektu bugjetin e vitit kalendarik 2023, kanë pas kërkesa të ndryshme përsa i përket asfaltimeve të cilat duhet të bëhen në zonat të ndryshme dhe të caktuara në pjesën e anës malit, një pjesë e madhe atyre, sepse gjatë vitit kalendarik 2023 kanë qenë një shifër pak a shumë si nga bugjeti i komunës Ulqinit, dikur o 600.000 euro, dhe nga bugjeti i qeverisë malit të zi, shumica atyre kërkesave të cilët ato i kanë pas, ato janë dikur në masë 70% edhe të realizuara. Në ndalesha edhe tek agrobugjeti, gjithashtu edhe në këtë sektor e dim që keni punuar dhe po punoni mjaft gjatë kësaj periudhe, cilat janë base kërkesat apo e dim që është realizuar gjatë këtij viti shumë e parapar dedikuar personave të cilët merren me agroturizëm apo me agronomi. Gjatë viti 2024, cila është shifra e parapar për agrobugjet? U kisha kthyer një herë te buxhetin përgjithësi. Kur e planifikojmë një buxhet, spari fillojmë prej thyrave, të cilat mendojmë se kemi arrit gjatë një viti kalendarik. Kur arrim të ja pjesa që dhe me thonë e kompletojmë komplet hyrat, ato të hyra sa dhe me thonë sa do të planifikohen, aq duhemi mi pas edhe të dalërat. Bugjeti duhet tjetë pra dhe me thonë i ekuilibruar. Kërkesat e sekretariateve në komunën e Ulqinit janë të shumëta. Me bami marë parasysh gjitha të kërkesa, bugjeti ndoshta duhet të projektohet në shifrat prej 50 deri 60 milion euro. Sepse shumica e shfrytëzuesve, gjithashtu edhe kolegëve të cilët punojnë në komunën në Ulqinit, pa ku i intereson të hyrat, gjithë merren me dalërat. Se cili shikon nga sektori dhe segmenti vetë, sa kam i pas ato mjetet të dalërat në gjatë një viti kalendarik. Përsa i përket agrobugjetit, agrobugjeti në komunë, në bugjetet e komunës së Ulqinit gjithmonë ka qenë i planifikuar. Dërsa realizimi, dërë në vitin 2023, gjithmonë ka qenë zero. Gjatë vitit 2023, Sekretariati për Bujqësi ka sjell vendimet në kuadër në harmonizim me ligjet aktuale pra të malit të zi, dhe ka arrit për herë të parë një buxhet. Nuk ka qenë i madh, pra, mirë po duke shikuar realizimin e viteve të kaluara që ka qenë zero, kemi thënë ajte ta parashovim një shifër minimale si eksperiment për një vit kalendarik. E shifër ka qenë 100.000 euro, masi që kanë sjell dhe kanë pru vendime në kuvendin komunal të cilët janë aprovuar, ato kanë arritur, ai sekretariat ka arritur gjatë një viti kalendarik 2023, atë shifër, atë shumë e cilë është para pa, ta realizoj 100%. Me projekt planifikimin e bugjetit pra vitit 2024, për vitin kalendarik 2024, atë shumë e kemi rritur 100%, pra dhe agrobugjeti për vitin 2024 është planifikuar në shumën 200.000 euro. Përsa i përket sekretariatit për bujqësi, për pos agrobugjetit, ato kanë edhe lloj-lloj stimulimesh, gjithashtu edhe manifestimesh, përsa i përket sektorit të bujqësisë, i cili pra vepron në territorin e komunës së Ulqinit. Besoj se edhe ky buxhet 200.000 euro, i cili është i planifikuar, do të realizohet në masën për 100%. Masën për 100% për vitin kalendarik 2024 dhe gradualisht dal nga dal, si çdo komunë tjetër, besojmë që edhe ne do të kemi një agrobuxhet stabil gjatë viteve të ardhme. Masi që ja kemi filluar prej zeros, nuk mundemi me njëherë të kapërcejmë në shifrën prej 10.000.000 euro apo më shumë, mirë po gradualisht për çdo vjet nga 100%, 100%, ndoshta për një vit apo dy do të arrijmë kë një shifër e kënaqshme për të gjithë ato për të plotësuar nevojat e shumicës. Nevojat e bujqëve dhe gjithë atyre personeve të cilët merren me bujqësi në komunën e Ulqinit. Për pare se t'ju pyes, si ju bën që të ndijenit gjitha këto rezultate pozitive që nga momenti që jeni në krye të këtij sekretariati, do ju pyes, ja, keni diçka tjetër që të veçorni që mendon që është në interes të publikut e që ka të bëj me planifikimin e buxhetit për vitin 2024? Po përsa i përket sekretariatit për financa dhe buxhet, dëshiroj ta ceki, gjithashtu gjatë tyre diteve kemi përfunduar shqyrtimin publik përsa i përket taksës turistike. Pra taksa turistike në komunën masi që ne jemi përgjegjës ta mbikëqyrim komplet ato të hyra të cilët organizatë turistike përsa i përket
taksës banimit i vjelur për një vit kalendarik, me vendimin e ri të cili, i cili do të sillet gjatë muajit dhjetor në kuvendin komunal, në qoftë do të aprovohet, vendimi është sjellë, shqyrtimi publik ka përfunduar, pëlqimi është pozitiv, shuma e cila ka qenë gjatë viteve të kaluara, pra për taksën e banimit prej 70 cent, do të rritet në 1 euro. Pra, që do të ndikojë edhe në të hyrat? Normalisht, të hyrat organizatës turistike për sa i përket taksës banimit, gjithashtu edhe ato të hyrat tjera të cilat paka shumë i kanë pas 100% të varur nga komuna Ulqinit, gjatë vitit kalendarik 2023 kanë qenë shumë shifra rekorde. Vetëm për sa i përket taksës banimit, diku rreth 1 milion euro kanë hyrë në buxhetin e komunës së Ulqinit, mirëpo ato kur hyn në buxhetin e komunës së Ulqinit 80% shpërndahen në organizatën turistike lokale, dhe 20% mbas ligjit me automatikisht shpërndahen për organizatën nacionale të malit të zi. Gjithashtu kishe vërçuar që me revalansin të cilin e kemi sjellur gjatë vitit kalendarik 2023, është lyp për të sjellur si bashkëpunim dhe si mendim i kryetarit komunës bashku me organizatën turistike në komunën e Ulqinit gjatë vitit, gjatë muajit nëntor dhe muajit dhjetor do të ketë një sër manifestimesh dhe organizimesh, kështu që mjetet janë të mjaftushme dhe kanë qenë kërkesë permanente e organizatës turistike. Besoj që edhe këto ditë, si që ishte vitin e kaluar, ato e kanë quajtur disi sfidë december. Me siguri atë emër do të mbajnë tradicionalisht si mjetë edhe vite tjera. Jam i bindur që programin të cilin ato do të shpalosin, do të jetë edhe më i mirë se vitin e kaluar, dhe komuna Ulqinit do të ketë vizitor më shumë edhe gjatë muajit pra dhjetor dhe festave të fundvitit. Duke ju falendëruar, do ndalesha përsëri dhe do ta përmbyllja me atë jeni krenar pasi që shohim gjithë këto rezultate pozitive, si u bën që të ndiheni? Po, jemi krenar sepse për herë të parë kemi arritur që komuna e Ulqinit ta ketë stabilitetin financiar. Gjithë ato shifra, të cilët i parashohim ku kompetent është sekretariati për buxhet dhe financa, ato i kanë tejkaluar shifrat 400-500% më të mëdha pra të hyra në përsa i përket buxhetit të komunës Ulqinit. Me ju kallëzu drejtën, mua si sekretar për financa dhe buxhet, më shumë më intereson pjesa të hyrave se sa pjesa e të dalërave. Përsa i përket të punën më të mëdha, dhe më thanë atë që koncentrohemi 90% të volumit të punës, është përsa i përket pjesave të hyrave. Përsa i përket pjesës së dalërave, ato kërkesat të cilët na vinë nga sektor dhe sekretariatet të ndryshme, ne jemi kompetent dhe përgjegjës të mbikëqyrim a janë të parapara me buxhet allasian, a janë të formuluara në bazë ligjit apo nuk janë, në qoftë se nuk janë, jemi të obliguar të i kthejmë mbrapa, në qoftë se plotësojmë të gjithë ato kriteret ligjore, i dërgojmë direkt në pjesën e financave, pra zyrën e kontabilitetit dhe drejt për drejt për mjes thesarit shkojmë për pagesat të rregullta, si varet prej kërkesave permanenteve të sektorëve të ndryshme. Zotri Murati, faleminderit dhe ju dëshiroj shumë suksese dhe shpresoj natyrisht ju kemi përsëri në studion e Ulo Infos për të folur rreth suksesave të komunës sonë. Faleminderit edhe juve, ishte e kënaqësi. Faleminderit.